Rezultatet inkurajuese të policisë e prefekturës e Gjurokasës gjatë të viti duen quar më përpara viti në arshëm. Ky ishte konkluzioni në rritur sot gjatë analizës e punës një vjeqare të kësaj policie. Drejtori i kësaj policie, kolonel Pierin Dreu, ndër të tjera tha se gjatë këti viti vëmondje o përqëndrua si domos në zbulimin e autorve të veprave penale. Nga 224 vepra të tila, policia e zbuloj 180 për e tyre, ndaloj 269 personat si të dushuar nga të cilit arrestoj 227 e dukshme ka qënë dhe forësës bulluese ndaj krimeve kundur personit. Në 63 rastit të tjilën, nga 69 të denoncuar, konsiderohen të zbuluar plotësish dhe autor të kryrës e këtyre vejprave janë daluar, tha Pjerin Dreu. Zëvëns Ministrë e Rendit Publik, Bajra Muzejëri, pranishëm në këtë analiz, i lërsoj si në kurajuës e rezultatet e rritura e deritani nga kjo drejtori i policie. Por, gjatë vitit 2000, tha i ata duen quar më përpara, gjë që të të rritë në përmjet për të shobime policore në parandalim në krimit rrugës, krimit të organizuar dhe trafiqeve ilegale, grumbullimit të armëve dhe zbulimit të krimit ekonomik.